Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka njoftuar se është takuar me shkrimtarin Nobelist turk Orhan Pamuk, me të cilin tha se kanë diskutuar për shumë çështje. Kurti shkroi në Facebook të martën se Pamuk është interesuar për Kosovën, shqiptarët dhe për Ballkanin, duke theksuar se temat e bisedës ndërroheshin më shpesh se pjatat mbi tryezë. Me shkrimtarin turk Kurti tha se arritën të shkruajnë përmbledhje hyrse të kapitujve të miqësisë ardhshme. Artisti Orhan Pamuk, fituesi çmimit të Nobel për letërsi në vitin 2006, ka një dashamirësi spontane dhe vëmendje të frikshme. Dhe atë shumë interesuar për Kosovën, shqiptarët, Ballkanin, nderë që nuk e shpjegoi, knaci që nuk e përshkruaj, ka thënë kryeministri Kurti.